Tregom tash LSDM-ja si është? A u rikuperuat prej Si komunikacion. Si komunikacion? Ndonjëherë i dendur, ndonjëherë më pak i dendur, ndonjëherë haotik, ndonjëherë pak Jo, më i rregullum. Jo, keni qenë në një rrëmuj si rruga Tetov Kodra e Diellit. E bllokuar, e konstipuar krejt. Po, do të thonë, pa shife, nëse nuk bëhet ashtu, asnjëherë nuk kërkon për mu ndryshu edhe për mu bë më mirë. Për momentin si e shoh LSDM-n është duke u përmisu komunikacioni në gjitha aspektet, që i bjen duke u përmisu edhe komunikimi mes Kryesisë. Dhe antarëve, sepse votuesi i LSDM-së është pak votues më specifik, është votues ideologjik, edhe që kërkon pak më shumë se sa ndoshta kërkon votuesi i oponentit ton kryesor, VMRO DPMNE-s. Të cilët kërkojnë veç nacionalizëm. Absolutisht. Tanët kërkojnë pak mendje të sprehtë edhe politika ideologjike edhe me vlera.